Jeta e një shpendi në Wales duhet jetë e mrekullueshme, një jetë si në parajs. Por vetëm e tillë që s'është. Shpendëve ju duhet të punojnë nga agimi deri në mbrëmje në kërkim të ushqimit dhe ujit. Nëse nuk arrin t'i gjejnë ato, atëherë ngordhin. Mbijetesa e tyre, sidomos gjatë dimrit, është jashtëzakonisht e vështirë. Ndërsa gjatë pranverës, ata janë të zënë duke rritur familjet. Shpendëve ju duhet të na durojnë edhe ne njerëzve, dhe të gjejnë një mënyrë për të mbijetuar në peizazhin ton artificial. Në këtë seri unë do të zbuloj se si është në të vërtetë jeta e një shpendi në Wales. Do të zbuloj gamën e gjerë të specieve që ndodhen këtu, dhe do të hetoj jetën e tyre të fshehtë. Këtu ndodhemi në malësitë mbi fshatin Llanveris, dhe një mëllënj qafunaz po mbledh ushqim për të vegjëlit e saj, të cilët ndodhen të fshehur diku në male. Kjo specie ka lidhje me familjen e mëllënjave dhe duket si e tillë përveç gushores mjaft të dukshme, një tipar dallues i kësaj specie. Ajo ka fluturuar nga malet Atlasit në Marok për të kaluar verën në këtë pjesë të Gwynedit. Ka të ngjarë që mëllënja qafunaz të mbajë më shumë ushqim me sqepin e saj se sa unë me duar. Dhe sigurisht duke qenë se zojtë nuk kanë duar, sqepat janë shumë të rëndësishëm për ta. Ata janë të formave dhe masive të ndryshme. Dhe gjithashtu përdoren në mënyra të ndryshme. Sqepi është një mjet shumë i dobishëm që kanë shpendët në ndryshim nga kafshët e tjera. Ata kanë gjithashtu edhe shumë veçori të tjera fantastike që janë unike për ta dhe mund të bëjnë gjëra të jashtëzakonshme, siç është edhe fluturimi. Shpendët janë krijesa shumë të veçanta. Edhe në këtë seri do të zbulojmë mënyra të ndryshme që i mundsojnë ata të bëjnë atë çka duhet për të mbijetuar në mjedisin e Walesit. Në grykderdhjen e lumit Nevern, në Pembrokeshire, është mes i dimrit dhe një gatë e zakonshme dhe një gatë sqeplug po ushqen në balt. Gata sqeplug është ajo në të djathtë. Megjithse po ushqen të dyja në të njëjtin habitat, sqepat e tyre kanë një formë krejt tjetër, gjë e cila i mundson të ushqen në mënyra të ndryshme. Është diçka mjaft tërheqëse sepse këta dy shpendë janë shumë të ngjashëm, dhe në të njëjtën kohë edhe shumë ndryshe. Ata janë të dy shpendë të mëdhenj me pend të bardha, këmbë të gjata dhe sqep të gjatë. Por kur i sheh të ushqen, gata e zakonshme ka sqepin më të ngjashëm me një kam. Ajo ecën dhe turret në kërkim të ndonjë peshku sa andej këtej. Ndërsa gata sqeplug, nisur edhe nga vetë emri i saj, ka një sqep të madh në formë luge kur e hap. Ajo kalon nëpër balt dhe është një shpend super i ndjeshëm. Kështu kur ndjen se në balt ka një jo vertebror, ndonjë peshk apo çfarëdo lloj gjëje tjetër, ajo do ta mbyll sqepin krejt papritur. Më pas e ha atë dhe e kthen sërish sqepin në balt. Pra, edhe pse ndodhen në të njëjtin vend, mënyra se si ushqehen këta dy shpend është krejt e ndryshme. Ka mundësi që arsyeja pse gata e zakonshme po qëndron kaq pranë gatës sqeplug është sepse kjo e fundit, nëpërmjet veprimeve të saj, trazon lucën dhe nxjerr ushqim në ujë. Kjo është pikërisht ajo çka bën dhe gata e zakonshme kur ushqehet vet. Përdor këmbët për të holluar disi baltën. Dhe në këtë mënyrë, në pellg dalin karkalecat dhe jo vertebrorët, duke bërë kështu më të lehtë për t'i kapur. Këtu ndodhemi në grykderdhjen e lumit Severn në Newport Levelsit, pranë grykës së lumit Usk.
Moçalishtet dhe grykderdhjet e lumenjve janë vende fantastike për të parë gamën e teknikave të përdorura nga shpendët për të kapur ushqimin dhe larminë e jashtëzakonshme të madhësive të sqepave. Këto janë lagunat e Gold Cliffit në Newport Levels. Sa po ka aguar, dhe një nga shpendët më të rrallë në Wells po ushqehet. Ai është një avoset, edhe duhet këtë sqepin më të zbukuruar nga të gjithë shpendët në Wells. E përdor për të filtruar ujin për insektet e vogla edhe krimba. Këtu jemi në grykderdhjen e lumit Dajfi në Makinleth. Kjo është bacica gjatë një periudhe me dimër të lagësht dhe toka është përmbytur. Këto fushë me ujë ndodhen në Inisheer. Për shkak të pozicionit të tyre pranë grykderdhjes së Dajfit, tërheqin një sër zogj këmbëgjatë. Gjatë baticës është koha më e mirë për të ardhur në Inisheer, për shkak se pasi niveli i rritur i detit ka mbuluar të gjithë grykderdhjen, me mira zogj vinë mbi dallgëpritëset. Ata duhet vendosen në disa prej këtyre fushave me ujë dhe lagunat e cekta. Lagunat me ujë janë vendet përsosura për të ushqyer, sidomos gjatë dimrit, kur fushat janë të përmbytura nga ujë. Një nga shpendët më të bukur që gjendet këtu është edhe klinza. Ai ka një sqep të vogël edhe si cung, dhe sy të mëdhenj me një shikim të shkëlqyer, për ta ndihmuar që të kap larva të vogla pranë sipërfaqes. Një bishtkuq mund të arrijë me lehtësi më thellë për të gjetur jo vertebror me sqepin e tij të gjatë. Dhe një danlin mund të arrijë po aq thellë. Por sqepi më i mirë nga kjo specie i përket një shapke uji. Ajo mund të futet më thellë në lluc se çdo shpend tjetër për të gjetur ushqim. Mira shapka uji shtektojnë nga Europa në Wells gjatë dimrit dhe i bashkohen mira specieve të tjera në grykderdhjet e lumenjve tanë. Larmia e sqepave i mundson speciet e ndryshme që të shfrytëzojnë pjesë të ndryshme të habitatit, e megjithatë, ata jetojnë në të njëjtin habitat. Woodland and garden birds also have a variety of beak designs that allow them to exploit the same habitat. Ky pyll është në luginën e qytetit të Conwayt. Një nga zojtë më të zakonshëm që do të gjeni këtu është zboraku. Ai ka një sqep të shkurtër dhe të fortë, që i mundson ngrënien e farave. Sqepi me maj i një gushkuqi të kaltër është ideal për të kapur insektet e vogla, edhe në një pyll me drua lor për të nxjerrë farët e vogla nga boçet e pishave. Në pranverë shpend shtektar nga Afrika si kaçubani i shelgjeve mbrin në pyjet tona. Edhe ata kanë sqepa të hollë me maj për të ngrënë insekte. Gjatë pranverës, edhe gushkuqet përdorin sqepat e tyre të shkurtër për të ngrënë sythat apo filizat e freskët. Në vjesht, sqepi i fortë i një gardaline është ideal për të mbledhur boçet e bimëve të thara. Por specialisti më i madh për ngrënien e farave është trishtili sqep kryqëzuar. Pjesa e poshtme dhe ajo e sipërme e sqepit të këtij lloji zogu kryqëzohen me njëri tjetrin dhe janë krijuar në mënyrë të tillë që të mund të hapin boçet e pishës. Shpendët bëjnë disa gjëra që ndonjëherë duken të çuditshme, por e kanë gjithmonë një qëllim. Një nga vendet më të mira për të parë sjelljen e zogjve është në një qytet. Këtu ata janë kaq të ambientuar me njerëzit sa mund të shohësh veprimet e tyre fare nga afër. Kjo pulbardh është në Bregdet duke parë nga lart gjirin e Koluinit. Shikojeni pak këtë pulbardh. Është vërtet për të qeshur. Ajo po vrapon në vend dhe duket si një atlet që po bën nxemjen.
Por ajo çka po bën në të vërtetë është imitimi i rënies së shiut mbi tokë, në mënyrë që krimbat e tokës të kujtojnë se po bie shi, se toka do të përmbytet dhe se duhet të dalin nga strofulla. Kështu që dalin lart. Nëse e shihni, brenda 1 minuti, ajo do të kap krimbat e tokës edhe do t'i hajë. Forma e këmbës si një shpendi mund të ndryshojë në mënyrë të konsiderueshme, në varësi të asaj çka bën një shpend dhe vendit ku jeton. Gatat e përhime dhe pulat e knetës ecin në terren të lagësht, kështu që ju duhen këmbë të mëdha, që t'i pengojnë të mos fundosen. Patat dhe rosat kalojnë shumë kohë në ujë, kështu që ju nevojiten këmbë me membrana, që të ndihmojnë të notojnë. Këmbët me membrana janë gjithashtu të dobishme edhe si frena, kur shpendët ulen në tokë. Zojtë të pemë çukitës dhe çukapikët kalojnë shumë kohë duke u ngjitur nëpër pemë. Kështu që e kanë të fuqishëm gishtin e madh të këmbës për mbështetje ekstra. Një mëllenj përdor kryesisht këmbët për të qëndruar mbi deg. Arabeli dhe truncaku kanë këmbë më të vogla, të cilat kapen në degët më të vogla. Ndërsa zogjve grabitqar ju nevojiten këmbët për të kapur pren. Ata përdorin gjithashtu edhe sqepin për të shqyer mishin. Si këmbët, ashtu edhe sqepat janë mjete të dobishme për zogjt. Sqepat e pulbardhave të harengave apo pulbardhave këmbëkuqe kanë një tjetër funksion të rëndësishëm. Ato mund të përdoren si sinjal. Pika e kuqe pas sqepit të verdh është e dallueshme dhe të vegjëlit mund ta shohin me lehtësi. Kjo u jep atyre një objektiv për të çukitur dhe e stimulon të rriturin për të zbrazur ushqimin. Edhe sqepat e pafinëve mund të përdoren si sinjale. Ata janë sqepat më të shumë ngjyrshëm që do të gjeni në Wales. Këta shpend i ngren folet në strofulla, dhe kjo koloni ndodhet në ishullin e Scomerit, përtej bregdetit të Pembrokeshire-it. Sqepat e tyre janë të mëdhenj, sepse i përdorin për të kapur peshq. Por sërish, ata janë përshtatur për të shndruar edhe në pajisje sinjalizuese. Jashtë sezonit të çiftimit sqepat nuk kanë ngjyra të theksuara, por gjatë joshjes janë të mahshnitshëm dhe përdoren si mjete joshse për meshkujt dhe femrat. Në Wales kemi shumë zogj shumë ngjyrësh. Mes çukapikëve, çukapiku jeshil është më i pashmi. Madje edhe një nga sorrat tona më të zakonshme është e mrekullueshme. Megjithse nuk është një zog shumë i preferuar, për arsye se gjuan zogj të vegjël dhe zakonisht bën një katrahur të madhe, kur pastis koshet e plehrave, pemët e saj janë të bukura. Por një grizhël është akoma dhe më e mrekullueshme. Detajet dhe larmia e ngjyrave dhe motiveve të pemët e saj janë befasuese. Po pse të ketë vallë një zog si grizhela ngjyra kaq të larmishme? Thjesht, hedhini një sy këtij mjedisi. Një pyll i madh dhe i dëndur si ky. Zogjve që jetojnë në pyje, ju duhet të tërheqin dhe të mbajnë një partner, por edhe të mbajnë larg meshkujt e tjerë. Edhe këtë e bëjnë nëpërmjet një prej dy mënyrave. Ose duke kënduar me zë melodios, si mëllenja, ose duke qenë vërtet shumë ngjyrësh. Në rastin e një grizhële, ajo i përdor të dyja. Janë një zog shumë ngjyrësh, dhe me një këngë jo shumë melodioze, por kjo britmë është më se e mjaftueshme. Të dyja shërbejnë si paralajmërim për meshkujt e tjerë dhe për të joshur femrat.
Disa zoq jetojnë në habitate shumë të fshehura. Meshkujve ju duhet që të bie në sy për të tërhequr vëmendjen e një femre. Ky është liçeni i Cosmstownit, pranë Cardiffit. Ky është vendi i një guroroje të vjetër të rrethuar me kallama. Pra, është praktikisht e pamundur për të parë një zog të vogël në një vend me kaq shumë bimësi. Por këtu jeton një nga zojtë me pendët më spektakolare. Një trishtil me mustaqe. Një nga zojtë më të rrallë që kemi. Duke qenë se është i vogël dhe i shkathët, pendët e tij shumë ngjyrshëm nuk janë ndonjë disavantazh shumë i madh, pasi ai mund të largohet kur vjen ndonjë grabithqar. Por vetëm disa kilometra larg Cosmstownit, një zogu më të madh edhe më pak të shkathët, i duhet jetë më pak i dukshëm në një habitat të ngjashëm. Ky është liçeni Hendres, në Shën Mellons, mes qytetit të Newportit dhe Cardiffit. Dhe është një nga ato vendet që i gjen her pas here në Wales, i cili është çuditërisht i mirë për zogjt. Them çuditërisht i mirë, pasi këtu rrotull ka gjithë ato shtëpi dhe një linjë të ngarkuar hekurudhore. E megjithatë në dimër ky vend tërheq një larmi të pabesueshme zogjsh. Ky është gjithashtu një vend i mirë për të parë një zog qafshkurtër, i cili është një lloj gate ngjyrë boj kafe, e ndrojtur edhe tepër e rrallë. Atyre ju pëlqen që të rrinë nëpër kallamishte dhe nuk u pëlqen të dalin jashtë. Këtu kanë gjithçka që ju nevojitet. Këtu ka kallamishte që janë plot e përplot me peshq. Dhe duke qenë se kallamat nuk janë aq të dëndur, ata nuk ikin larg, qëndrojnë vetëm në një rrip të ngushtë të toke. Ky është vërtet një nga vendet më të bukura për të parë zojtë qafshkurtër. Ndërsa në një kallamishte më të gjerë, pamja një zogu qafshkurtër do të ishte vërtet shumë e rrallë. Ai do të ishte fshehur thellë nëpër kallama. Por këtu mund ta shihni qartë duke ndjekur prenë e tij. Në dimër ky shpend gjuan peshk, ndërsa në verë e plotson dietën edhe me insekte e bretkosa. Me të futur brenda në kallamishte, ai ishte i kamufluar në mënyrë të përkryer. Sa dallon kërcënimin më të vogël, ai ngrek kokën për të dukur si një kallam. Ekziston vetëm një gjë që zojt mund ta bëjnë më mirë se sa çdo qenie tjetër. Ata mund të fluturojnë dhe kanë shumë teknika të ndryshme fluturimi. Një nga vendet më të mira për të parë zojt duke fluturuar është Bregdeti. Ata përdorin erën teksa frynë valët e detit dhe ngrihet përmbi tokë. Ishulli i South Stakut në Anglesey është një vend veçanërisht i mirë. Në shkëmbin të lartë mund të shikosh zojt përpara teje. Era është shumë e fortë, sa pulbardhët dhe korbat thjesht mund të rëshqasin këtu me shumë pak përpjekje. Ekzistojnë dy shpendë shumë të ndryshëm me forma të ndryshme krahash, por në fund rezultati është i njëjtë, fluturojnë me lehtësi. Por pse kanë forma të ndryshme krahash pulbardhat e korbat? Kjo për shkak se jeta e tyre është e ndryshme. Pulbardhat kanë krah me maj të krijuara posaçërisht për rëshqitje të gjatë në rrymat e ajrit. Ndërsa korbat jetojnë më shumë në brendësi të vendit dhe fluturojnë dhe vinë rrotull mbi tokë. Për këtë arsye, atyre ju nevojitet më shumë kontroll, gjë të cilën e marrin nga krahët me pendë të ndara. Ky kontroll ekstra ju jep mundësinë që të jenë më lozonjar. Por një nga zojt me krahët më sensacional mund të gjendet në Bregdetin pranë Llandundos, në shkëmbin të kepit të ormes së vogël. E shikoni atë zogun atje? Ai është një fulmar.
një version i albatrosit në Wells. Ai është një nga fluturuesit tanë më të mirë. Ky zog e kalon pothuajse të gjithë jetën e tij në det. Dhe në këta shkëmbinj vjen vetëm sa për të ngritur folen, për asgjë tjetër. Ndërsa në dimër, ai është duke fluturuar mbi oqean. Po t'i vini re krahat kur të kalojë sërish, ato janë të gjata, të holla dhe shumë të shkurtra. Ja ku është edhe një tjetër duke kaluar. Këta zogj janë përshtatur për të jetuar në det pasi mund të përfitojnë më së miri edhe nga puhiza me vogël që mund të fryjë valët. Ata do t'i siknin valët lehtë dhe do të lëviznin pa u lodhur fare. Aty janë me mijëra kilometra oqean dhe është e rëndësishme që të përdorin sa më pak energji që të mundin. Ja pse krahët e tyre kanë atë pamje. Ja tek është edhe një poshtë meje që po fluturon përgjatë shkëmbimeve, pa pikën e mundimit. Rëshqitja është forma më e lehtë e fluturimit dhe fulmarët janë rëshqitësit më të mirë nga të gjithë zojtë e tjerë. Ata zorë se i rrahin ndonjëherë krahat dhe i përdredhin ato vetëm për t'ju kundërpërgjigjur shpejtësive të ndryshme të erës mbi det. Edhe nëse nuk ka erë, ata mund ta prodhojnë vetë atë duke përplasur krahat me butësi dhe duke përdorur majat e krahëve. Ata i përplasin majat e krahëve edhe kur duan të ngadalsojnë ose të ndalojnë kur ulen në tokë. Por gjeraçinat ka nevojë për një lloj komandimi krejt të ndryshëm për atë çka bëjnë. Ato janë parë shpesh duke u ngritur mbi tokë për të kontrolluar për ushqim. Për këtë, atyre ju duhen krahë të gjatë, të gjerë dhe të harkuar për të ofruar ngritjen maksimale. Ata fluturojnë nëpër korridore ajri që ngrihet nga toka dhe zbusin çdo turbulencë ajri me krahët e tyre me pend të çara. Ndërkohë që disa zogj si gjeraqina apo dhe qiftja e kuqe rrëshqasin ose ngrihen lart duke përdorur ajrin, zogj të tjerë si çafkat apo gatat e sigurojnë vetë fluturimin duke rrahur vazhdimisht krahët. Shumë nga zojtë e vegjël kalojnë shumë pak kohë në ajër. Ata kryejnë thjesht fluturime të shkurtra nga një degë në tjetrën. Këta zogj jetojnë gjithashtu në habitate të ndryshme që kanë probleme të ndryshme fluturimi. Në një pyll apo në një kopsht, zojtë duhet të jenë në gjendje që të ngrihen shpejt për të shmangur rrezikun, edhe ju duhet të jenë të manovrueshëm për të shmangur pemët apo objektet e tjera. Aftësia e një zogu për të kontrolluar ngritjen në ajër dhe uljen në tokë mund të vlerësohet kur ai po ngadalson shpejtësinë. Mënyra se si këta gushkujt të kaltër koordinojnë këmbët dhe krahët për të ngritur dhe ulur në tokë është e makshnikshme. Dhe një trishtil ngjyrë qymyri është po kaq i zoti. Fuqia e jashtëzakonshme që kërkohet për të spostuar ajrin gjatë momentit të ngritjes në ajër tregohet nga përplasja e plotë e krahëve. Shpatoret nuk kanë nevojë domosdoshmërisht për një ulje të shpejtë, por për një shpejtësi fluturimi më të shpejtë dhe të qëndrueshme për fluturime në distanca të largëta. Sidomos pasi shumica prej tyre shtektojnë në distanca të largëta. Disa prej fluturuesve më të fuqishëm ju janë krijuar krahë që i mundsojnë të kryejnë akrobaci. Lapingët kanë pendë parësore në majën e krahëve që i ofrojnë një kontroll fantastik.
Ata e përdorin këtë mundësi të jashtëzakonshme gjatë performancës së tyre të joshjes. Por në Wales ka edhe fluturues të tjerë specialistë. Këto janë dallëndyshet e Arktikut në Skerry, në veri të Holyheadit. Ato kanë bishtat e gjatë për t'ju dhënë më shumë zhdërvjeltësi. Gjithashtu mund të qëndrojnë pezull duke shtyrë ajrin para dhe prapa. Dallëndysheve ju nevojiten këto aftësi për të ruajtur vezët dhe të vegjëlit në këtë koloni të madhe gjatë sezonit të çiftimit. Ato bëjnë shtektimin më të gjatë që mund të bëjë një krijes. Udhtojnë nga këtu në hemisferën jugore dhe deri në Arktik çdo vit. Sokoli kuqeremt qëndron pezull në një mënyrë krejt tjetër. Ky këtu po gjuhen në Foraid pranë Caernarfonit. Ai rrin në një pozicion duke fluturuar me të njëjtën shpejtësi në drejtim të kundërt me erën. Edhe ai përdor bishtin për të komanduar fluturimin. Edhe si të gjithë shpendët tanë, është të krijuar në mënyrë të përkryer për të jetuar në Wales. Thjesht, shikoni këtë pamje të mahnitshme. Për mua ky është mishërimi i Walesit. Kombinimi i kodrave me fushat apo i gardheve me drizat dhe pyet. Besoj se asnjëri prej nesh nuk e vlerëson realisht faktin që jeton në një vend kaq fantastik. Një vend të mbushur plot me të gjitha llojet e habitateve. Edhe në secilin prej tyre, pavarësisht nëse e vëmë re apo jo, zojt vazhdojnë të jetojnë jetët e tyre të fshehta.